Do të shumë që është koha për bisedën e dytë në studio, ku kësaj radhe në fokus do të kemi kinematografin dhe sigurisht është një prej fushave të artit që po na bën krenar edhe më tutje dhe jo më kot së fundmi është pall edhe si interes i veçantë publik në Kosovë me ligj. Për këtë dhe të tjera do të flasim me Lum Qitakun, drejtuesin e Qendrës Kinematografike të Kosovës. Mirëmëngjes dhe mirë se fatakohemi. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Besoj se viti po përmbyllet me një super lajm, a? Po, apas, kjo është një lajm që e kemi prit një kohë gjatë, ka qenë një pun e gjatë institucionale, edhe tash që u zyrtarizua ky hap, normalisht do të kaloj edhe përmes parlamentit ligji. Mirë, po është një artikulimi një pune gjatë, edhe një nevoje të hulumtuar në përgjithësi, ta them kështu, po ashtu me konsiderat edhe me analizë të thellë, edhe tash e kemi si rezultat një përmbajtje, një ligji që mendojmë që është më i përshtatshmi për të krijuar kushtet ligjore për ta zhvilluar tutje kinematografinë në këtë sens, në aspektin e kulturës përgjithshme, në aspektin e stimulimit, po edhe në aspektin e edukimit në këtë rast. Çka parashihet përmes këtij ligji që përveç si emër, interesi veçantë publik, besoj që janë disa beneficione për kineastët, për kinematografinë përgjithësi? Po, shpallja interesi veçantë publik nënkupton vëmendje të shtuar, edhe mbështetje të shtuar në të gjitha aspektet prej anës shtetërore, prej anës së qeverisë, prej anës së institucioneve. Edhe kjo i bjen që fusha do ta ketë mbështetjen e të gjitha dikastereve që të stimulohet, të përkrahet në çdo nevojë të saj. Në këtë rast u ka nevojë për rritje të buxhetit që është artikuluar për një kohë gjatë, po kemi nevojë edhe për shtrirjen e një programi i cili e ka qëllimin që ta zhvilloj kulturën e përgjithshme për filmin, do të thotë në aspektin kulturor përveç aspektit arktus. Edhe kjo i bjen kur një fush caktohet me ligj, fush e interesit veçantë, është që për atë fazë shteti do të jap vëmendjen që e ka merituar, se ajo ky artikulim edhe në kuadër të ligjit kryesor për kinematografin është një farë mënyre përgjigje ndaj suksesit vazhdueshëm të kinematografisë, të komunitetit, të institucionit, të filmit në këtë rast. Qeveria e Kosovës ka vendosur fakt që për vitin 2023 Ministria e Kulturës të ketë një buxhet shumë të madh sa që kishte dhe si rëdhoi edhe Qendra Kinematografike e Kosovës do të ketë një buxhet më të madh. Besoj se kjo është një lajm shumë i mirë për shtimin ndoshta edhe të prodhimtarisë së filmave në Kosovë. Po kjo është ideja. Do të thotë sa është planifikuar buxheti për ÇKK-n? Planifikimi fillestar është 1.5 milion, edhe normalisht këto programet që është ministria është program në kontekstin financiar, kanë drejt të bëjnë lëvizje, do thotë ideja është që viti i ardhshëm buxheti përsëri të rritet të jetë dikon rreth 2 milion për subvencione. Edhe kjo nënkupton më shumë mbështetje për prodhimtarinë këtë rast, po edhe nënkupton edhe investim në promocion, po edhe në edukim, që unë po e quaj zhvillimin i kulturës të përgjithshme për filmin në këtë rast. Kështu që përveç asaj, me ligjin aktual janë të parapara edhe fletësirat financiare për investimet nga jashtë, të cilat janë integruara në ligj. Tash pas do të thot pas bërjes do të thot të ligjit pas hyrjes në fuqi në parlament që është faza e ardhshme
ne fillojmë me krijimin e akteve nënligjore, me hartimin e akteve nënligjore, që i përcaktojmë këto modalitetet specifike të secilës, të cilët aspekt që institucioni menaxhon në këtë rast. Sigurisht, gjithë kjo përkraje, nuk vjen më kot, artistët kineastët në Kosovë kanë bërë shumë, kanë suksese të panumër ta tash, dhe përbesoj se suksese kanë pas edhe gjatë vitit 2022. Do të bënim një përmbledhje të shkurt disa prej momenteve më të rëndësishme për kinematografin kosovare. Po, tash, këta filmat që ishin sukses shumë vitin e kaluar, e kanë vazhdu suksesin këtë gjiron e festivaleve, dhe i kemi zgjojnë Vera Andrëndetin në Kërkim të Venerës, Luaneshat e Kodrës, filmi i Samir Karaodës i shkurt, edhe filmat të tjerë që kanë vazhduar fitojnë çmime edhe gjatë vitit 2022, por kemi edhe këtë vit Toka Brenda Meje, që pati premier në Tallinn, po ashtu festivali kategorisë A, që është një lajm shumë i rëndësishëm, festivali më i rëndësishëm në Evropën veriore, ku edhe fitoj çmimin kryesor në kategorinë e vetë për filma debutant. Dhe tash së fundmi kemi edhe një lajm tjetër, filmi i shkurt Prishtinë 2002 nga Trëndelin Halili me producent Ermal Kërdovcin, do të jenë pjesë e Clermont-Ferrand, që është festivali më i madh i filmit shkurt, po ashtu festivali kategorisë A. Që po ashtu është një lajm shumë i mirë për filmin e shkurt, do të thotë po vazhdojnë me suksese edhe në këtë kategori. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme që sukseset po vazhdojnë. Kemi pasur në vazhdimsi angazhime dhe vazhdime të proceseve të rëndësishme në aspektin institucional pas në nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëprodhimit me Francën në maj, po edhe në nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëprodhimit me Izraelin. Tash jemi në punë që të lidhim marrëveshjet bashkëprodhimit me shtetet tjera që janë interes strategjik të Kosovës, edhe shumë aspekte tjera edhe shkëmbime tjera që i bëjmë në kontekst institucional. Përveç këtyre sukseseve ndërkombëtare, ka pas edhe një numër të konsiderueshëm të filmave që janë xhiru. Po, vetëm gjatë vitit 2022 do të kemi 15 filma që kam përfunduar xhirime, tash edhe gjatë dhjetorit na vinë plus 1-2, është e mundshme, por 15 filma që janë përfunduar në këtë rast. Një pjesë e tyre janë xhiruar 2022-ën, po një pjesë e tyre kanë filluar 2021-ën janë xhiruar edhe kanë vazhduar me fazën e montazhit edhe postproduksionit. Po vetëm gjatë 2022 kemi 15 filma nga të gjitha kategoritë që janë përfundu. Kjo nuk do të thotë që do ta kemi premierën tash, për shkak që filmat edhe kur përfundojnë, kanë atë fazën kur negocojnë edhe janë në kërkim të festivalit më të përshtatshëm për filmin e caktuar në këtë rast. Kështu që edhe në aspektin prodhues kemi qenë shumë mirë gjatë këtij viti. Besoj që njëjtë do të shkojë edhe viti 2023, sepse janë disa filma që janë në proces të fillimit të xhirimeve, që pritet të fillojnë xhirime gjatë vitit të ardhshëm. Kemi ndonjë informacion se sa filma mund t'i kemi vitin e ardhshëm? Po, vitin që po hym. Për afërsisht, trendi është i ngjajshëm. Presim që t'i kemi dikon rreth 15, ndoshta edhe më shumë se 15 filma që do të përfundojnë, do të përmbyllen gjatë vitit tashëm. Edhe parafërsisht një numër i përafërt që edhe do të xhirohet, që nuk do të thotë që do të përfundohet, për shkak që xhirimi s'do të thotë përfundim. Në duke qenë se projekti është një projekti i gjatë filmik, është mjaft kompleks, po prapë e kemi një trend të ngjajshëm, edhe të përfundimit, po edhe të xhirimit për vitin e ardhshëm. Por edhe janë montu filma gjatë vitit që po lëm pas. Kemi ndonjë paralajmërim për ndonjë premierë? Kemi paralajmërime, për cilat nuk mund t'i bëj publike tash, do t'i kuptojmë së shpejti, kështu që në prononcime tash, më ndoshta mund t'i bëjmë publike.
pa tjetër, me knatësi. Lumë falenderi shumë edhe njëherë që ishen për ditën barë për të shpalos shkurtimisht gjithë çfarë ka ndodhur me kinematografin kosovare gjatë vite që po lëmë pas dhe po urojmë që viti i ri të ketë sa më shumë mbështetje për kinematografin tan. Tashmë kemi shumë më lajme të reja të mira për juve, kështu që përderisa ka të lajme të mira për ÇKK-n edhe për artistët një të njëjtën kohë. Gjithashtu faleminderit shumë, a bazisht e knaqësi ta ndaj shkurt një përmbledhje të këtij viti. Ju shkofmbar. Faleminderit shumë. Edhe ju.